përpunimi, transportimi i mbetjeve të rrezikshme kushton shumë, jashtë masë shumë. Sipas protokolleve. Po pra, po sipas protokolleve, po pra, po të ndjekësh rregullat e dhe, dhe çështja është nëse ka një fshehje që aty nuk tregohet se nuk ka asgjë, mos e or diku ven këto. Është si shta dhe zotria më parë, transportimi që janë të interesuara po pra, për mbetje të tilla, se tani, që për ta kuptoj dhe publiku, që të jetë i qartë, transportimi i mbetjeve të rrezikshme, ne prodhojmë shoqëritë sot të konsumit, prodhojmë dhe mbetje të rrezikshme. Po kanë protokoll të caktuar, sepse diku përpunon ato dhe kanë rregulla strikte, sepse janë të rrezikshme për shëndetin e njeriu. Prandaj ato duhet të deklarohen edhe kur ka dyshime, pse? Sepse duhet ndjekin një protokoll dhe një procedurë caktuar asgjësimi, a ku di unë se çfarë, se tani nuk është se jam ekspert mjedisi, dhe fakti është që ku nuk tregohen dhe ku nuk deklarohen si të tilla, është për të fshehur këto kosto dhe për t'i transportuar këto mbetje, apo për t'i përpunuar, apo për t'i fshehur, pa të koston e caktuar, dhe duke bërë një dëm të madh për jetën e njerëzve. Edhe prandaj ka vepra penale shumë të mëdhaja për sa i përket, ajo ka direkt ndikim në jetën e njerëzve, nuk është shaka. Ajo që bën përshtypje nga gjithë kjo histori, unë nuk duhet të aludoj fare çka ka aty vërtet, por që të dalë ministri i transportit dhe të thotë që porti i Durrësit nuk ka ekspert porti i Durrësit tani që të dallojë mbetje toksike atë apo jo. Tani se kshu i bie që porti i Durrësit nuk ka ekspert edhe ai kamioni thotë që kemi miell edhe brenda është drog. Se nuk ka ekspert se duhet ta provoj vet miellin ai që s'është drog. Se nuk e do të mbyllim atë portin tani ta bëjmë pallate. Kjo tentativa për të fshirë kam përshtypjen që institucionet shqiptare në këtë histori, jashtë nuk po i paragjykoj fare, as po them që kanë marrë pjesë trafika, po këtu fare, nuk po ka politika nga mbrapa e tjera, dhe më thënë, mos përgjigja, ose mos gatishmëria, ose mos kompetenca, për të përgjigjur për një material kaq të dëmshëm për jetën e njerëzve, dhe nuk e din nga hyn kush i ka marr njërë del drejtorie doganës sot është kompania e Kosovës, pasaj del korumi i vet. Po pra, dakord, dhe ka një tentativë, ka një tentativë nga ana duket sikur u gjetur pa përgatitura për këtë që ndodhi, ose u zbulua për shkak të rjetit Baselit dhe medias Bloomberg. Ka një tentativë tani kur kapet një herë, kjo nuk është se u kap me herën e parë, se nuk jemi kaq me fat ne që të kapet me herën e parë. Ose edhe, do të them, ajo kapet një herë në disa rrugë, se nuk është se jemi kaq me fat, a kapim direkt që në fillim. Kështu që ideja është, por çka kanë vënë në gjithë këtë kohë që është diskutuar, ka një tentativë qeverisë shqiptare që ta quaj si një çështje private është këtë gjë. Edhe rutinë. Pra nuk e dim ne se çka ka provuar ku. Po pra, është marrëdhënie me diskurum, e ka përgjegjësi kurumi ja ka dhënë asaj, nuk e ka deklaruar. Orë shiko, një biznes kur është i mundur që të ul kostot edhe të fshehë gjëra që do të gjitha mënyrat. Tani unë do t'i kërkoj llogari kurumit. Jo, dhe garanci, ne kemi të privatin, ne kemi të shteti garanci. Ose unë nuk as nuk kam votuar për kurumin, as nuk i pagoj taksa kurumit, as që s'kam lidhje unë fare me kurumin. Unë kam përgjegjësi me atë që i pagoj taksat me qeverinë time dhe nëse ata prodhojnë dhe ata munden që të eksportojnë, këtu ka për detyrë që të na i garantojnë. Tani se pastaj i bie kështu, pastaj imagjino pastaj të futesh këtu te ushqimet e teskadenca e ushqime kur këtu kalojnë nga syt lënë të tilla, domethënë imagjino tani se s'dua as të futem, imagjino pastaj se çfarë bëhet pastaj me sigurinë. Ti do të çdo relaksosh bisedën atje, do të relaksohem pak sepse u bë kështu shumë toksike edhe jo. Edhe biseda si propagandë shumë e bukur. Po bravo. Po jo si propagandë shumë e bukur, perlash. Domethënë nuk është çfarë. Vetë që toksike është bër për shkak të mos përgjigjeve të institucioneve, kaq që thjesht është. Aty ndoshta s'ka asgjë, por po përgjigjë për zotëri. Po po, një gjë që kaq të mpret, dalin. Është çështje e çimit. Zëvendës kryeministre, ministre mjedisit, e kupton. Përveç kësaj pingpongut zëvendës, edhe krijoi një përshtypje në publik. Shumë interesante kjo. Që? Tërë tash gjeti. Që okay, fajë në ka këtë biznesi privat, çështi private, biznes ndërhyjm. Qoftë me pak vërejtje të rëqe veshë që ne s'kemi burime, kështu gjëra, s'është sikur. Edhe thonë që pra krijojnë idenë që kurumi, që shkrim metal, nuk prodhon mbetje, por prodhon mjalt.
Po më qenë se po më qenë se po më mirë ide më përshtypje, po propaganda kështu. Po që për kurumin o ti propaganda kështu. Ka një 25 vjet që gjithë njerëzit e dinë që ndot atje në Elbasan dhe s'ka folur asnjëri. Po çfarë thot, çfarë thot qeveria? Edhe pa që flitet për kurimin, as majtas as djathtas drejt me. Po qeveria thot që për krijon idenë që nuk ka mbetje, po ka mjalt. Dhe me qenë se u kapën mbetje, edhe nuk na doli mjalt, fajin ka gaz bardhi. Jo, fakt. Më burr. Asper, edhe ka vënë gazi se drejtori fushatës si. E ka thënë zëvon se kemi ministër. Ka një akuz, po, dakor. I kanë o shpel më, po e ha mileti këtë ti. Si e dini ju këtë orë më zonjë edhe herë? Jo, fakt, i doli për zot. Nuk do të gjë, kompanisi doli për zot dhe Sali Berisha fillimisht në reagime. Jo, ata ka kofoni reagime. Unë edhe tinga opozita ishin të paqartë. Unë doli pak, doli pak. Jo, s'e di. Po thoshte edhe Iliaza. Unë po them sa bukur e luajn dhe si ngjit propagandën këtë vend, sepse po ta kishte marr populli shqiptar kaq seriozisht, saqë nisëm ne këtë emision, do kishte mbush rrugët atë. Do kishte mbush rrugët me njerëz më. Një popull normal. Propaganda funksionon. Pa, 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 këta e në gjithë me i thesë, e kupton, bëjnë këtë, bëjnë atë, qa është këtë korumi, këtë legeni, e kushe sotit këtë salio, e mirë t'i bëhet salio, pa dhe këtë gazi nuk është burë i mirë, e kupton, edhe, edhe hangri mi leti i kokër gjumit, aha, oh, oh, edhe kemi këtë në zjeri. Kjo është vërteta, me thonë vërtetën, e frikshme është për vërtet, është më e frikshme se e plerave kjo. Me qënë se e hapi ylli dhe bëri shumë mirë, se në fakt pjesë e kësaj propagande rash edhe unë personalisht, unë e besova që që administratori kurumi ishte bashkëpunëtori imi, ishte administratori kurumi, ku në fakt kjo ishte një një e pavërtetë. Do ta sqarojmë, po të sqarojmë një herë pozicionin, çfarë ka thënë kryetari i partisë dhe çfarë kemi thënë ne të tjerë. Pa diskutim, në mungesë transparencë të plotë nga ana e qeverisë, ne kishim përballë një deklaratë Ministrisë Mjedisit që thanë, pa e përmendu me emër, që mbetjet janë të kurumit, dhe një deklaratë të kurumit që tha mbetjet nuk janë të mia. Pasuar po atë ditë brenda një ore me një deklaratë të drejtorisë dorave që thoshte nuk janë të kurumit, po janë të një kompanie të Kosovës. Dhe pa dyshim që këtu të krijohet perceptimi që ka një tentativë, pra dyshimi i arsyeshëm, për t'ia faturuar dikujt tjetër, sepse nuk pat një veprim nga ana institucioneve pas përgënjeshtrimit publik që bëri kurumi. Dhe Sali Berisha tha eksaktësisht këtë. Po duan t'ia lënë kurumit, se nëse realisht to janë kurumit, institucionet që na kanë inspektoratin e mjedisit, marrin dokumenta nga kompania, kryejn kontrollet përkatëse dhe dalin në konferencë. Pra nuk ishte tentativë për ta mbrojtur kurumin, po thoni ju. Ishte thjesht kyçëndër. Zero. Asnjë lidhje, asnjë mundësi nuk kemi ne për të mbrojtur kurumin dhe asnjë kurum tjetër që shkel ligjin apo që vën në rrezik jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Dhe pasi dështoi kjo, që ishte një strategji e qartë në gjitha mediat e kontrolluar nga qeveria, Sali Berisha kurumi, Sali Berisha kurumi, pra rafë jo sepse realisht Sali Berisha doli dhe tha kurumit mbaj përgjegjësi nëse ka shkelur ligjin, nxorën një zbulohet dokumenti dhe tha shumë që kanë zbuluar, këshin marrë një ekstrakt të një kompanie që deri në 2014-ën kishte qënë në pronësi të kompanisë Kurum International SHA. Pra kjo është vërteta e... Në 2014-ën, jo e vërteta është me dokumenta, mi afton të bësh një Google, po të theme Besova unë, po të shikosh deklaratë, reagimi që unë kam bërë nga mediat, unë e mora të mirë qënë, që një bashkëpunëtori imi në fushat, pasi ka mbaruar aktivitetin politik për krah me, ka pa jetën e vetë të punon në një kompani ndërkombëtare private, se nuk është krim të punosh për kurumin. Dhe unë e besova që është administratori kurumit, deri të nesërmen, bëra deklaratën, pra e morat mirë qënë këtë propagandën e qeverisë, dhe çfarë më rezultoi, s'pari njerë që metalurgjiku i Elbasanit menaxhohet nga kompania Kurum International, e cila ka dy administratorë, nuk po ja përmend emrat, sepse s'ka arsye pse të marrin njerëz me gojë që nuk kanë lidhje fare as me mua, as me bashkëpunëtorin që unë kam patur fushat, për cilën jam shumë krenar, është një profesionist që ka punuar të rjetën e vetë nga opozita ndonjë kompleks për të folur privat. Për këtë çështje. Dhe rezultonte që kjo kompania deri në 2014 për ta sqaruar, deri në 2014 kishte qenë në pronësi të Kurumit, më pas në 2014 Kurumi kishte vendosur ta shiste dhe kishte ndryuar nga 2014 deri në 2024. E kuptoj pra. Tre pronar dhe aktualisht nuk ishte në pronësi të kompanisë Kurum. E kuptova shpjegimin tënd. Ti po thuaj në një pronësi tjetër pra. Tani që më i thellë skandali.
në akoma. Pra Muzita nuk ka ndonjë kompleks për të folur për Kulumin. Zero, që në 21 gusht un kam bërë një deklaratë publike, këtë thonë nuk ka pas asnjë reagim opozita. Dhe kush e thonte këtë? Thoshte një televizion kombëtar, thoshte nuk ka zbulohet pse po hesht opozita. Ndërkohë opozita flet dhe ky televizioni nuk i transmeton.